Kalojmë te finali, atë finale është shumë pritur, Franca-Argentinë. Olsi, në çfarë forme i sheh skuadrat në këtë finale? Franca ka një problem shëndetësor me disa nga lojtarët e saj, ndërkohë Argentina vjen më motivuar. Si e sheh formën që vinë të dyja skuadrat në finalen e nesër? Po janë dy nacionale që besoj se e kanë merituar finalen. Kanë bërë një futbol shumë të mirë, shumë cilësor, futbol të jashtëzakonshëm, me ritëm, na kanë argëtuar. Deri diku Argentina pak më shumë na ka argëtuar. Dhe do jetë një ndeshje shumë e fortë. Shpresoj që problemet shëndetësore në ekipin e Francës mos ndikojnë në gjendjen e tyre, pavarësisht se ato i kanë marrë masat. Edhe nuk besoj se do jetë shumë shqetësuese. Pastaj shpresoj, siç e kam thënë, shpresoj që Franca dali triumfuese. Besoj shumë te eksperjenca e tyre. Ato janë më të qete, nësa Argentina ka më shumë dozë emocionale.